Pra, ju inspironi ideja për të qenë pjesë e Partisë Demokratike, pra publikisht aktive? Gjithmonë kam qenë pjesë aktive e Partisë Demokratike. Nuk kam asnjë ambicie për më shumë, sepse këtu nuk është çështja të kesh ambicie për më shumë, këtu është çështja të bësh atë që duhet bësh. Dhe thelbi asaj që unë shpresoj shumë që ta kem përçuar sot me fjalën time, është që kushdo duhet të reagojë. Në qoftë se ka një e keqe që vjen, ajo është e keqja që të vjen butësisht, qetësisht, kur ti mendon që s'duhet të reagosh, se është një gjë e vogël dhe banale, do të them, për ditën tënde. Po në fakt e keqja bëhet imponuese pikrisht kur ti e ke neglizhuar. Kështu që kjo është situata. Faleminderit.